Morali vetjak apo privat krijohet nga egoizmi sepse udhëqet nga parimi, ç'është e mirë për mua është e mirë në vetvete dhe ç'është e keqe për mua është e keqe në vetvete. Kjo është edhe baza e anarkisë, sepse sa më shumë morale private gjejmë në një shoqëri, aq mënyra të ndryshme në perceptimin e së mirës e së keqes gjejmë. Çdo shoqëri që është në hapat e parë të saj ka nevojë për rregulla, sidomos për të cilësuar ç'është e mirë e ç'është e keq. Pasi vetëm kështu është në gjendje të lejojë ndërveprimin paqësor mes anëtarëve, pra të garantojë mbijetesën e saj. Kjo vlen qysh në grupimet e vogla shoqërore, njerëz që duhet të pajtohen mbi rregulla të caktuara të ndërveprimit të tyre, pra me konsensus të heshtur, vendosin të ndjekin një kod të caktuar etiko-moral. Kur njëri nga të dy e thyen këtë kod, plas sherri. Kur të dy e ndjekin këtë kod, atëherë ka gjasa të mira që vetë shoqëria të përballojë kohën. E njëjta gjë vlen edhe për bashkësitë, përfshi ato bashkësi që ndodhen në stadin e kombit. Bashkësitë kanë nevojë për rregulla të njohura prej të gjithëve, shumë prej të cilave ngrihen në ligj, e po të shumta janë edhe ato që qëndrojnë në stadin moral të tyre. Ato që qëndrojnë në stadin moral formojnë kodin moral të asaj bashkësie apo moralin publik të saj. Pa ligje s'ka shtet, por pa moral publik nuk ka shoqëri, sepse aty ku mungon morali publik triumfon morali privat, vetjak. Domethënë ajo pjesë e rregullave që individi në një shoqëri të shëndetshme me moral të fortë publik vetëm i ëndron. Morali vetjak apo privat krijohet nga egoizmi, sepse udhëqet nga parimi ç'është e mirë për mua, është e mirë në vetvete dhe ç'është e keqe për mua, është e keqe në vetvete. Kjo është baza anarkisë, sepse sa më shumë morale private gjejmë në një shoqëri, aq mënyra të ndryshme në perceptimin e së mirës e së keqes gjejmë. Kështu pra që morali publik hahet nga përbrenda derisa shkatërohet për t'i lënë vendin një mishmash i moralesh private të bashkuar në konflikt të përhershëm mes tyre. Konflikt që kap detyrimisht edhe ligjet e asaj bashkësie. E ngadal fillon e gryen dhe ligjet. Kështu që shkatërimi i moralit publik jo vetëm sjell krizën e shoqërisë si pasojë e mungesës së homogjenitetit moral, por dhe vetë krizën e shtetit si pasojë e konflikteve të ashpra e pakënaqësive në procesin e ligjvënies. Pra vetë ligji fillon të delegjitimohet nga një pjesë e madhe njerëzve. Shteti vetë humb konsensusin e bëhet i qelqit përballë jo vetëm një konflikti të jashtëm, por dhe përballë një konflikti të brendshëm. Prandaj, një moral publik sado i imët është i domosdoshëm për një shoqëri. Aty njerëzit gjejnë një mënyrë për të evituar konfliktet e për të mos harxhuar energjitë e tyre në konflikte të pafundme, që shpesh kalojnë nga dhuna verbale në dhunën fizike. Vetë demokracia si sistem qeverisje duhet stampuar në radhë të parë në moralin publik si mirë, pasi vetëm ashtu shteti kursen përdorimin e dhunës. Sa më i imët morali publik, aq më e përqartë dhe heterogjene është ajo shoqëri. Sa më i trash ky moral, aq më e bashkuar dhe homogjene është ajo shoqëri. Në rastin e parë, ligji bëhet jetik për ndërveprimin e qytetarëve. Në rastin e dytë, ligji nuk ka nevojë të ndryrë në çdo aspekt të jetës. Ndërkaq në një shoqëri ku mungon morali publik apo pëlhura morale është qarë, ligji duhet të ushtrojë dhunë të vazhdueshme, e kjo gjë mund të shpjerë o në shpartallim të asaj shoqërie, o në diktaturë ushtarake. Pra morali publik është thelbësor dhe në ruajtjen e vetë demokracisë.